125 milion amerikanë ose 38% e popullsisë janë vaksinuar plotësisht. 138 milion ose 48% kanë marrë të paktën një dozë të saj. Gjithashtu po vaksinohen fëmijët e moshës 12 deri në 15 vjeç. Tashmë vendi po fillon të përqendrojë vëmendjen tek ndihma ndaj vendeve të tjera të botës. Nuk do t'i përdorim vaksinat tona për të përfituar favore nga vendet e tjera. Në fillim të kësaj jave, presidenti Joe Biden njoftoi për një shtesë për 20 milion dozash të vaksinës AstraZeneca, pjesë një totali prej 80 milion dozash që do të ndahen përmes programit COVAX, mekanizmi i OKB-s për shpërndarjen e vaksinave për vendet me të ardhurat ulta e të mesme. Kjo është pjesë një faze të hershme të një strategjie globale që administrata e tij po punon për ta konturuar. Por ata këmbgulin se përpjekjet e SBA-s do të jenë ndryshe nga diplomacia e vaksinave të Kinës dhe Rusisë. Pekini dhe Moska u kanë ofruar me 10 miliona doza shumë vendeve që disa thonë se vinë me kushte. What we see China and Russia trying to do. Ajo që na shohim, ajo që Kina dhe Rusia po përpiqen të bëjnë është që në fakt përdorin sasi të vogla të vaksinave të shitura për të nxjerrë përfitime politike, të sigurojnë ndikim politik. Ajo që ne duam të bëjmë është përdorim një përgjigje masive për të dhënë fund pandemisë dhe kjo të jetë trashëgimia e saj që Amerika po përpiqet të bëjë. Presidenti Biden pritet të mbështesë një strategji globale të reagimit ndaj pandemisë në takimin e grupit të shtatshës në qershor. Ky grup i ekonomive më të përparuara në botë thotë se duan të udhëheqin në rimëkëmbjen ekonomike, por ata po kritikohen se po i magazinojnë vaksinat. Wealthy countries could vaccinate 100% of the Vendet e pasura mund të vaksinojnë 100% të popullsisë, përfshir fëmijët, dhe akoma do mbeten 1.3 miliard doza për të ndarë. Dhe nëse shikojmë shifrat nga një qasje më realiste, 70% e popullsisë së tyre do të kishte gati 2 miliard doza për të ndarë. Pra ajo që ne po kërkojmë nga këto vende të pasura është që të bëjnë plane për të ndarë ato menjëherë, në mënyrë që të mund të rrisim qasjen tek vaksinat në të gjithë botën. Shtetet e Bashkuara me dekada suksesi në trajtimin e krizave të mëparshme globale të shëndetit kanë një avantazh krahasuar me Kinën dhe Rusinë. Pavarësisht nëse është pandemia e Ebolës në Afrikën Perëndimore ose kontributi i saj në fondin global për të luftuar SIDA-n, tuberkulozin ose malarien, jam shumë i bindur se Shtetet e Bashkuara do të rrisin dhe luajnë një rol të rëndësishëm udhëheqës që përgjigjja globale kundër COVID-19 të avancojë. Gail Smith, zyrtarja që presidenti Biden ka caktuar për përgjigjen ndaj pandemisë në nivel global, thotë se përpjekja e Shteteve të Bashkuara mund të jetë po aq ambicioze sa plani Marshall, një program amerikan që siguroi ndihmë për Europën perëndimore pas luftës së dytë botërore. The Marshall Plan was indeed about resources. Plani Marshall kishte bënte me burimet, por gjithashtu kishte bënte edhe me politikat. Ai lidhej me tregjet dhe trajtimin e ndikimit ekonomik të luftës së dytë botërore. Në mënyrë të ngjashme, ne kemi të njëjtat lloje ndikimesh në këtë pandemi. Nda ja vlen të mendosh me guxim. Por, me sa guxim, bota po pret të shoh. Për te durimit të dozave, Shtetet e Bashkuara kanë premtuar 4 miliard dollar për COVAX-in dhe kanë mbështetur heqjen e kufizimeve mbi patentat e vaksinave.